Shoqata e biznesit të vogël në Vlorë ka protestuar kundër përfshirjes në skemën e TVSH-s në ambientet përpara prefekturës dhe drejtorisë së tatimeve Vlorë. Protestës i është bashkuar edhe dega e PD-s. Shoqata e biznesit të vogël në Vlorë kundër përfshirjes në skemën e TVSH-s. Protesta e biznesit të vogël është zhvilluar para ditën e së premtes në ambientet përpara prefekturës dhe drejtorisë së tatimeve Vlorë, ndërsa protestës i është bashkuar edhe dega e PD-s Vlorë. Vezë përpara ambienteve të prefekturës dhe thirrje kundër qeverisë kanë shoqëruar protestën 30 minutësh të biznesit të vogël në Vlorë, për të cilët futja në skemën e TVSH-s do të thotë falementim për këtë të fundit. Prefektura dhe tatim taksa, të cilat ndodhen në një godinë, janë zgjedhur si institucione ku biznesi ka kuar të protestoj, institucionet të cilat përfaqësojnë qeverinë shqiptare dhe janë pjesë kryesore për fshirjes në këtë skemë të biznesit të vogël. Nuk kanë munguar edhe përfaqësues të Partisë Demokratike Vlorë, por edhe deputetë të kësaj force politike si deputetja Nada Meçurapaj, për të cilët skema e re të TVSH-s çon drejt falimentimit të gjitha bizneset në një vend ku situata ekonomike është më e vështirë se kur. Në mendimin tim ishte një protestë e cila e nisur nga Vlora, është një protestë e cila ka një fillim shumë të mirë. Do të falenderoja të gjithë ata që morën pjesë, që sot në një farë mënyrë thyen akullin përballë kësaj padrejtësie që po bëhet dhe në mënyrë të padiskutueshme, nismave të tilla të cilat vijnë nga vetë njerëzit, nga vetë problematikat, nga vetë situata në cilën ndodhet Shqipëria, si ndodhet vendi jon, do të ketë mbështetjen tonë. Ne jemi këtu për suport, për çdo që është problematikë e pasqyruar nga njerëzit. Policia gjatë protestës nuk ka ndërhyrë, ndërkohë që protestuesit kanë deklaruar se të tilla protesta do të vijojnë dhe janë rruga e vetme demokratike kundër një qeverie që mbron oligarkët dhe është kundër qytetarëve të vetë.